Në huares të Meksikës mund të qëndroni në një kompleks shumë të veçantë, por që e ka formën e një gjarpri gjigant. Për 409 dolar në një nat, mund të rehatoheni në barkun e Zvaranikut. Dhe mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Ata që kanë qëndruar aty, kanë mbetur të kënaqur. Ja kaluam shumë mirë, ai vend është perl, arkitektura është fantastike, thot një vizitor. Përveç dhomave me hapsirë, rezidenca ofron edhe një shpellë për të eksploruar, disa kopshte shumë ngjyrëshe dhe liçene për rreth. Kompleksi përbëhet nga 10 apartamente, të vendosura në pjesën e pasme të gjarprit.